Në vazhdim të ciklit të materialeve tona për gjendje në zonën e Nën Shkodrës, 6 muaj pas përmbytjeve masive të fund vitit kaluar, sot do të transmetojmë një kronikë e cila bën fjalë për punën që po bëhet në riaftësimin e sistemit të argjinaturave që mbrojnë zonën e Nën Shkodrës nga rreziku i përmbytjeve. Me mbështetjen e Bankës Botërore, në zonën fushore të Nën Shkodrës ka nisur puna për zbatimin e 6 projekteve që do të riaftësojnë sistemin. Por specialistët thonë se kjo është vetëm faza e parë e një strategji anti-përmbytje që pritet të shtrihet në një periudhë më të gjatë kohore dhe që kërkon fondet shumëta. Përmbytjet masive të fund vitit, të cilësuarat si më të mëdha të ndodhura deri tani në Shqipëri, shkatruan thuajse gjithë sistemin e argjinaturave duke shtrirë përmbytjen në më shumë se 14.000 hektar tokë bujqësore, rreth 8.000 banesa dhe disa mijëra ferma dhe biznese private. Të ndjekim në vazhdim kronikën e përgatitur nga korrespondenti i Zërit Amerikës, Pullum Sula. Kan kaluar 6 muaj nga përmbytjet e fundit masive në zonën fushore të Nën Shkodrës, ku përveç dëmeve të mëdha në banesa dhe fermat private, u shkatërrua një pjesë e madhe e sistemit të argjinaturave që mbrojnë këtë zonë. Në këto momente në zonën e Nën Shkodrës po punohet për riaftësimin e njerëz prej argjinaturave më të rëndësishme, asaj të qasit në zonën mbrojtëse me zvelipojës dhe daqit. Aktualisht është në fazën intensive të punës së saj në argjinaturën e qasit. Atje po punohet me një projekt të ri, nëlsia e digës do të arri 6,20 m, diga do të ketë, sepse ajo është një digë totalisht e veçantë, ndërtohet me nën shtresa torfet langzume, pra kjo digë do të notojnë me torf. Projekti që është bërë është miratu ma komiteti i digave, dhe sa po kanë fillu firmat e tjera me zbrit në teren, me markan tjeri në dorëzim, kryesisht në zonën e Daqit dhe në zonën e Vilipojës, në argjinaturën e Vilunit. Si pas drejtorit të bordit të kullimit për qarkun e Shkodrës, Rudolf Rashës, tashmë kanë përfunduar procedurat për zbatimin e 6 projekteve që do të mundësojnë riaftësimin e sistemit mbrojtës të Nën Shkodrës. Si pas ti, ndryshe nga viti i kaluar, kur punimet riaftësuese nisën në muajin tetor, tani ato janë në kohën e duhur, gjë që mundëson riaftësimin e sistemit mbrojtës të argjinaturave për para fillimit të stinës së rreshjeve. Gjatë këtij viti, në përmjet Bankës Botënore, Qeveria Shqiptare do të investoj një fond prej 8 milion dolar në fushën e Nën Shkodrës, kryesisht antipërmytje, edhe në disa zonat tjera të cilat kanë pas probleme shumë të mla gjatë periudhës përmytjeve, si që është zona e Vërmoshit, edhe janë hartu 6 projekte të ndamë në 11 lote, 11 firma, dhe do të fillojnë punën kryesisht në argjinaturën e Daqit, e cila do të rehabilitohet totalisht, duke filluar në fshatin Shirç dhe duke përfunduar në Pentar, në argjinaturën e Vilunit. Projektet që pritet të realizohen brenda këtij viti përmbyllin fazën emergjente për mbrojtjen e Nën Shkodrës, gjë që sipas drejtorit të bordit të kullimit nuk shmang plotësisht rrezikun e përmbytjeve. Me këto investime që i përkasin strategjisë afatshkurt, nuk është se eliminohet përmytja. Përmytja nuk do tjetë ma e rezikshme, që nënkuptohet që uji i tepërt që do të vinë nga reshqit, nga liqeni Shkodrës, nga hidrocentralet, nuk do të thyjë argjinaturat ekzistuese. Pra, fshatrat që nëllën në argjinatura, nuk do t'i vi uji nga sipër, që t'i renoj shpi, të dëmpoj njerës, të dëmpoj kafsh, por uji do të futet në rrugën e vetë ku është planifikum në fushën e Trushit, në drejtim të kanalit të Murtemzës. Mbrojtja zonës e Nën Shkodrës, si pas ekspertve, kërkon strategjia afat gjatë që nisë me pasrimin e lumit Buna, zjerimin e kanalit të Murtemzës në komunën e Vilipojës, shmangjen e depozitimeve inerte në lumet Gjadër dhe Kirë, si dhe ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës në kaskadën e lumit Drin, hidrocentral kyë që është në planet e qeverisë shqiptare. Por këto projekte kërkojnë investimet të rëndësishme të shtrira në disa vite dhe deri atëherë zona Nën Shkodrës do të shënohet në hartë si zone rrezikuar nga përmbytjet. Për Zërin e Amerikës, nga Nën Shkodra, Pullum Sulo.